Në një vjetorin e vrasjes së Donjeta Pajazitit nga strelci i Deçanit, te varrisa ju bën homazhe si dhe u kërkua nga organet e drejtësisë ta zbardhin rastin tërsisht. Babai i Donjetës Halili tha se dyshon se përveç personit të arrestuar, në vrasjen e vajzës së tij ka edhe të tjerë të implikuar. Duhet me pasur persona të tjerë. Pse po besoni që duhet me pasur persona? Se duhet të vetëm në tripën kam ujtë për me bëj. Pse s'ka mujtë? Pse s'ka mujtë që goni smukëtën për tanë, të goni nuk ka mujtë për me bëjtë të tanë. Ndërsa për shkëlqimin, vëllajin e viktimes është e pakuptueshme pse po zgjat kaq shumë ndriçimi i rastit, pasi që sipas tij, organet e drejtësisë kanë më të lehtë punën pas arrestimit të një të dyshuarit. Që shtot një fjalë popullit ku e gjon thijen e lomë që ata mundës me zgjidh këtë kollaj. Ajo puna si o nispa, puna nuk e di pse po zgjat kaq shumë. Në një vjetorin e vrasjes, shoqëria civile e Deçanit organizoi homazhe te varri i saj, në çrast u kërkua të bëhet më shumë rrethetimi të rastit.